Voleibollistja shqiptare Ariola Brenga ka arritur një tjetër kulm në karrierën e saj pasi ditët e fundit të shpallur kampione e Ligës Nordike. Kjo ligë zhvillohet çdo vit me pjesëmarrjen e 8 skuadrave nga Norvegjia, Suedia dhe Danimarka, dhe këtë vit faza finale e edicionit të femrave u mbajt në Danimarkë. Në ndeshjet e fazës finale, skuadra e Prengës Stot Volei u përball me rivalin norvegjeze Oslo Volein, me danezët e Holtës dhe me suedezët e Engel Hormit. Në ndeshjen e parë, ekipi voleibollistes shqiptare fitoi 3-0 ndaj Oslo Voleit në derbi norvegjez, duke vijuar të triumfojë në shifra 3-2 në takimin e dytë ndaj danezëve të Holtës dhe duke u kurorëzuar me titullin e kampiones së Ligës Nordike në ditën e tretë, pas fitores 3-1 ndaj suedezëve të Engel Hormit. Ky ishte trofeu i parë për Ariola Prengën këtë sezon pasi skuadra e saj Stot Volei u mund në finalen e Kupës së Norvegjisë, por mbetet favorite për titullin e kampionatit.